Të falenderoj nën që je nëna ime. U rritëm dhe zbuluam se ilaçet nuk ishin lëngje. U rritëm dhe zbuluam se gjyshim nuk kthehet për së dyti, ashtu siç thoshte nëna ime. U rritëm dhe zbuluam se ka gjëra të cilat të frikojnë më tepër se errësira. U rritëm deri në atë gradë sa e vërejtëm se pas qeshjes së nënës sime çndronin 1000 lot dhe pas fuqisë së prindit tim 1000 sëmundje. U rritëm dhe zbuluam se problemet tona më nuk zgjidhen me një copë ëmbëlsira apo një fustan apo një çantë dhe se prindrit tanë më nuk na e kapin dorën të kalojmë rrugën apo pengesat e jetës. U rritëm dhe zbuluam se ne nuk jemi të vetmit që jemi rritur, po janë rritur edhe prindit tanë me ne dhe atyre ju është ofruar edhe funde apo dhe ka ndëruar jetë. U rritëm shumë dhe vërejtëm se vazhdësia nënës sime ishte dashuri dhe zemrimi saj dashuri dhe ndëshkimi saj dashuri. U kërkoj ndjes të gjithëve se nëna ime është feneri i parë i jetës sime dhe se ajo është më shtrenjta zemrës sime. Çdo rrugë më drejton ka dashuria saj dhe ajo është e dashura ime. Kërkoj ndjes nga të gjithë se pa marrë parasysh se sa ju dua, po asnjëherë nuk do t'ju dua ashtu si e dua nënën time. Ajo është gruaja, e cila nuk do të përsëritet më në këtë jetë. Të falenderoj nën që je nëna ime.